Që qërë së më garo me ta, se s'kësha dosh me provu. Mu ma pak të bardhe, dhe rëmëzaj, mos me bardhe kone në zyra atje, une jo. A, bardhe. A mos të karo aty edhe në burg me ta? Ja, me ta së më garo. Që qërë së më garo me ta, se s'kësha dosh me provu. Veç në zyra më garo gat. Po. A ti karo ma shumë burg, për pora, po mas ne i dikure pa të lonë. Tani ju bo njejt. Tani ju bo njejt, edhe si bëjke për shtypje. Për shumë të herën e por, kërë ju më arrestu, mu pa dok punë e modhe, se isha shumiri i dikon në 19-20 vjetë, edhe mu dok punë e modhe, krejt e trajteshin si punë të modhe, veshën pak si të të ngushtlu e kështu. E ajt që ka të bëjke? Ato e por, që thamë borgu, borde u konë sot në burg për herë të por, e vazhdoj rrugën kështu, si u dak nëjse. Si mi thonë, o konë të gjotore navi ka mërë pasur, një. Bile të gjotore navi të të qënë e lakë. Ke bardi ma angër bërë, kanë janë i vazhdoj, ma? Qa që ke? Ke shumë i ftoftu që dita dhe vetë. Se pretë shani fanë gjeshëmërije, se ty e pratë se kur angazhosh me njësi ka uze që ty të bjenë shpesh mu burgose, shpesh me rezistu, ti pratë që i konë gjeshëmëri, konë një lidhe shumë atë modhe se sa partitë zakonshme. Po dhe se ti kalën të në kohën me ta, kalën kohën dhe në burg me ta dhe të li farë sfide të bjanë me posë bashkë. Edhe ti pratë që është një emocion që atë një lidhe sinqertë, edhe veç e shetë që ati si ka bo për shtypje heqë, së është që une e bëjsha për Albinë ndorën, zamër e bëjsha për kauzën cëllat besesha që i bëj edhe sëtë, po me gjithat të vynë me posë një farë ndjeshëmërije, me posë që tjetër e konë një vlerësim për ty, ose janin që je të botë diçka të angazhu, e për të ke kështë që po thotë, asdrejni si me thonë, ke është e nozë, e ongra gullash edhe kur gjë kërkujnë. E Albini e kanë rru ka uzën si kur ata tre religios që janë rrën profetin në fund. Ka është një barcelet, shohët një muslimon, një katolike dhe një budist, cili e ka atë vërtet profetin. Qysh me testu këtë punë, sa hajde pi, po gjuna mi katit pes, tu gjujt po është në tokë, me përmend emrin e profetit. Qa që pështon e ka atë vërtet. Gjuhët budisti, të vërtit Buda, vjen tokë e thënë komën. Gjuhët katolike, krishti, dekon tokë. I vjen rendi muslimonit. Muslimonit të ra, dhe Muhamedi, kur afrod, afër shumë tokës, Buda. Edhe Albini o tu që s'ka me pasu kësës, e në reket jahuqi. Me ka use, me kete vraktisi, me profete, me kete e cënjiri. E sot përshini që shpo qeveris. Sa o bo me Budën, tash paraminon një muslimon, po thomë një metaforike, kur bëhet budist, del karikaturve. A jam s'ko kështu, jo, me bëhet me kësene. Se di ju i dini, unë më bëmë për aktre me më pyrë diçka. Ma erët para që është mirë me flejt me libra në rëkry, diçka ka një farë lafë, ishtu para se mi në studio. Po du me testu barë dhe në sarë ka flejt me libra në rëkry. Po si pa lidhje. Sarë të më nguja stek në shpe, barë. Se mara ki me flejt me libra. Ja, unë mu ma... Të konë me flejt me në i pëmën, djali ri, po martu, që të flejt me libra. Dërki djali. Dërki djali, po më dhimet. Ja, plus më pëzëdë. Po plus më pëzëdë, me autobus dë vetën personal. Personal. E ku më testu këto, në besoj që nuk kam shqiptorë që se ka testu me flejt në liber. Ka janë u dëke që ko rezultat, po kje është varësirë që është mësejshë e te. Po sani ma efektiv këto është, kërë në marshe librën, që tha Valira ma herët, dy momente e në konë kërë të zike gjumë shumë, kërë e dishe që ke bo në i teloshe edhe ka rëzik me të bërtitja me të rejtë familjes, edhe kërë të shteshin me mësu edhe se që e lëshe librën të kapë kërë një farë gjumë, që të sot edhe me piku me di që farë hopi nuk të kopë që ashtë. Ja. Dhe më thonë ishë një farë ndjenje që të pështojke.